Rehabilitimi I rrugëve rurale mbetet ende një problematike pas zgjidhur në qarkun e Durrësit kryesisht për shkak të mungesës së financimit të projekteve. Edhe në ato zona pranë bregdetit ku mundësitë për zhvillim ekonomik janë më të mëdha në krahasim me zonat e tjera, gjendja e infrastrukturës rrugore lë shumë për të dëshiruar. E tillë është gjendja e një prej rrugëve kryesore në Arapa, e cila ka dalje në det e që lidh qendrën e banuar me rrugën kryesore Plepa Romanat. Më tepër se pamjen e një rruge, ajo të jep përshtypjen e një shtegu duke vështirësuar kalimin e mjeteve dhe të vetë banorëve të zonës. Ata shprehen se janë lënë krejtësisht në harresë duke shpresuar se gjërat do të ndryshojnë. Me thonë drejtën, kjo është rrugë që ka kohë që ngrihet kështu, shumë e braktisur. Fshati më I braktisur se nuk ka këtu. Ke frikë me kalu këtu se është gropa gropa, gjinaf se është ngjit me plepat. Është rruga gjinaf mos I thoni fshat turistik kësaj. Gjitho vendet do fshata këtu janë fshate turistike, me fjalë ka mundësi këtu net që të rritet turizmi edhe njerëzit të kenë një farë ndimese, të ardhra. Një kilometër rrugë është mi fjalë kamet mungesë, sa e si vinë zgjitë të deshtërem, deshtërem e kamet grëpa grëpa e rrugë. Mi fjalë për popullë së më në kërkush, bëj. Një infrastrukturë e zhvilluar rrugore do t'i japë zonave të tilla si Arapaj me potencial jo të vogël turistik një tjetër zhvillim ekonomik e hap perspektiva të reja në jetën sociale dhe banorëve të kësaj zone.